Ke thua se 300 vrasjet pas buluara, nuk keni fuqi. Nuk keni fuqi t'i kapni dhe këto që u çon spaku. Cilat janë masat që ka marrë qeveria për të ndryshuar gjendjen alarmante të krimit të organizuar? Cilat janë objektivat që ishin caktuar ish drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit, zotit Gledis Nano? Kemi 10 mujorin tani, sigurisht, ku jemi, që kemi 36 vrasje me dashje, me 41 viktima. Pra, e kemi gjetur në 2012 126 dhe tashti e kemi 61. Ju kanë ikë personat me rekordat më të tmerrshme. Di sot gjë ku e ke Talo Çelën? Ervis Martinaj, që nuk i jepni dot përgjigje sot, çfarë bëhet? Gjalla vdekur. Lere më të kërkoni. 5 minuta para se të shkonte në hotel policia e shtetit, e keni lajmëruar për t'u larguar, sepse keni pasur tjetër plan. Ju e keni hequr vetëm se ka pas lidhje me Shtetet e Bashkuara, mo. Këto të tjerat janë prallla. Nuk ju jepni pagesën, ka 7 muaj FNSH-ja nuk merr pagesën. Si do ta luftojnë krimin ata me çfarë? A do ketë krime? Pa diskutim do ketë, besoj se ju mendoni që edhe do i thoni shqiptarëve që kur të vini ju në qeveri do ketë asnjë vrasje apo jo. Po do doja të debatonim pikërisht për politikat, për debat publik për shqiptarët, çfarë do bëjmë ne për të rritur sigurinë dhe jo me statistika all over the place, siç thonë amerikanët që i keni ju shumë qejf sa herë, por ne kemi partner gjithmonë. Ka krime pa diskutim, po hajde t'i adresojmë si t'i minimizojmë dhe si të rrisim sigurinë publike për shqiptarët.